Shikues nderuar, mirëmbrëma, mirë se erdhët në emisionin Përballje. Unë jam Muhamet Hajrullah, së bashku me Telegrafi.com. Realizojmë këtë emision që transmetohet çdo të premte në radio, televizionin Dugagjini dhe në Telegrafi.com. Në fakt, sonde do të flasim për një temë që jo shumë shpesh, por na bjen me diskutu për shkak të temave të mëdha politike në Kosovë që kanë ndodhur gjatë këtyre 2-3 viteve të fundit. Do të flasim për çka ish dash të jetë platforma qeverisëse në Kosovë. Në fakt, çka ish dash të jetë fokusi i shoqërisë Kosovës në temat kryesore si qeverisja e mirë, randi dhe ligji natyrisht, por mbi të gjitha, cilat do të ishte arsimi më i mirë, shëndetësia më e mirë, politika sociale dhe ekonomia. Për të diskutuar për këto tema, unë kam ftuar ekspert kësaj fushë. Me mua në studio janë Bardha Qerezi, ekspert e arsimit, njërit nga kolegji Reinvest, Jetmir Bakia nga Demokraci Plus, Hana Gjemali nga organizata FES dhe Jeton Mehmeti nga Instituti GAP. Mirë se erdhët. E nisa në fillim, zona Qerezi në kuptimin thash që këto temat e mëdha politike gjatë tyre 2-3 viteve që kanë ndodhur në Kosovë, po në përgjithësi edhe në 10 vitëshin e fundit, duke u nisur prej pavarësisë, kaloi dekada e parë, ne kemi vazhduar me u marrë me temat mëdha politike, duke met anash temat arsimi, shëndetësia, qeverisja e mirë. Ju jeni ekspert e arsimit. Natyrisht gjatë këtyre vite kemi pas problem edhe me testet maturës, me mënyrën se si ka rrjedhë në publik, shpesh përndarja testeve online, testi PISA. Çka ish dash Kosova me u fokusu në të ardhmen që të kemi cilësi më të mirë të arsimit? Tash e sa vite, Kosova më shumë është fokusuar në ristrukturimin e sistemit arsimor. Pra kemi pasur një ristrukturim të sistemit, i cili, do më thonë, ka ndryshu shumë gjëra prej atyre që kanë qenë para luftës, dhe nuk janë fokusuar më shumë të ndryshojnë përvojën arsimore edhe cilësinë në arsim. Pra kemi pasur shumë reforma në arsim, kemi pas për shembull klasën e 5 në shkollën fillore, kemi pas klasën e 9 që ka qenë risi, pastaj testin e maturës, edhe shumë ndryshime të tjera të cilat e kanë shndruar sistemin e arsimit në një sistem të orientuar në testim, por kanë në eksperiment, si kretë Kosova vjen? Pikrisht, dhe po ashtu kanë humbur fokusin në atë që është më e rëndësishme, zhvillimi individual i nxënësve, zhvillimi i talentit, krijimi i shkollave miqësore për nxënës dhe krijimi i një atmosfere ku të gjithë mësojmë së bashku, edhe mësimdhënësit, edhe nxënësit, edhe të gjithë, pra e zhvillojmë një sistem arsimor më efikas. Ne kemi pas përmirësime në qasjen arsim, pra ne mund të themi që në arsimin fillor edhe të mesëm, përfshirja në arsim është shumë e mirë, kurse në arsimin e lartë te kalon edhe shifrat për vendet evropiane. Kemi ngjecje në përfshirjen në arsimin parafillorës e në arsimin e hershëm, edhe qeveria dhe të gjithë akterët duhet të fokusohen në zhvillimin e arsimit hershëm për shkak se këtu edhe krijohen barierat e para tek fëmijët, qoftë në sipas regionit, qoftë sipas mundësisë që të kenë qasje në qerdhe ose në arsim të hershëm, si dhe po ashtu kemi konstatuar që kjo është dhe një barierë kryesore për aktivizimin e grave në biznese edhe në vend punës. Pra, mund mendoj që 10 vitet e ardhshme fokusi kryesor duhet jetë në zhvillimin e mundësive për arsim të hershëm tek fëmijët në Kosovë. Kurse sa i përket arsimit fillor edhe të mesëm, fokusi duhet të jetë në trajnimin e mësimdhënësve, ndryshimin e metodave të mësimdhënies dhe vlerësimit, si dhe krijimin e atmosferës në shkolla, krijimin e aktiviteteve jashtë-shkollore dhe aktivitet tjera kreative edhe që zhvillojnë shkatësi tjera të buta tek nxënësit. Pra një fokusim tek cilësia dhe jo të bën eksperimente të tjera në sistem arsimor. Mirë, ndoshta për fillim, sepse natyrisht gjatë pjesës së ardhshme të emisionit do të kemi mundësi se ku ish dash Kosova me u fokusu më shumë edhe çfarë me bë konkretisht në fusha specifike të cilat t'i adresut. Zoti Mehmeti, ju vini nga Instituti GAP,
jeni marrë gjatë edhe me politikat sociale. E përmenda jo rastësisht që temat e mëdha që janë shumë të rëndësishme për një shoqëri kanë me dytësore, tretësore ndoshta për shkak të zhvillimeve politike që kanë ndodhur në Kosovë. Besoni që ka ardhur koha që duhet politikat sociale në këtë rast të jenë prioritet e qeverive, kësaj ekzistuesës dhe qeverive që do të vinë në të ardhmen? Absolutisht keni të drejtë. Ne kemi parë edhe gjatë zgjedhjeve dhe kemi pasur jo pak zgjedhje viteve të fundit kur partitë politike vazhdimisht fokusohen në politikat e caktuara, të cilat prekin jetën e qytetarëve, pra premtojnë punë, vende pune, premtojnë shëndetësi më të mirë, edukim më të mirë, mirëqenie më të mirë, punë dhe jetë më të dinjitetshme për qytetarët, dhe pastaj kur këto parti politike fillojnë qeverisjen, thuajse kanë punë, harrohen këto dhe merren me politikë, pra jo me politikat e caktuara. Dhe vazhdimisht në agjendën e tyre politike futin tema të mëdha nacionale dhe ne kemi kaluar disa vite, pra që nga pas lufta dhe pas shpalljes së pavarësisë, ndoshta fillimisht është dashur me të vërtetë të fokusohemi në ndërtimin e shtetit, të institucioneve. Bardha përmendi aspektin, janë bërë shumë eksperimente në kuptimin testuese, faza testuese në arsim, që është e vërtetë, domethënë shumë gjëra kanë ndodhur diçka të tillë në politikat sociale, apo është testuese sepse Kosova si rast kështu eksperimental shumë gjëra kanë ndodhur. Ndoshta për fat e keq ka ndodhur elemente negative në aspektin social, sepse politika sociale sot për sot nuk janë atë gjithë përfshirëse pra ndaj popullatës, vetëm ta marrim shembullin e asistencës sociale si një ndihmë për popullatën e varfër, pra. Para 10 vitesh, numri i familjeve që kanë përfituar asistencë sociale ka qenë mbi 50.000, dhe tani ky numër ka arritur në 26.000. Pra, mund të thuhet si një sukses i qeverisë që ka arritur të largoj familje nga asistenca sociale duke i vështirësuar kriteret, e jo realisht duke zhvilluar ekonominë dhe vendet e punës, që do të thotë se këto familje po duke i larguar ata që se kanë merituar me marrë. Pikërisht, duke i larguar një numër të madh, ndoshta edhe për atyre të cilët kanë pasur nevojë për të. Dhe asistenca sociale, si shembull, me që e fillova, edhe për ata të cilët ofrohet është e pamjaftueshme, me që niveli i popullatës që jeton në varfëri në Kosovë është akoma i lartë, pra diku rreth 17% e popullsisë jetojnë me më pak se €1.82 në ditë. Kjo është me të vërtetë shqetësuese, dhe një asistencë sociale për 75 apo 81 euro në muaj nuk mjafton që këto familje pra të dalin nga niveli i varfërisë. Mirë, ndoshta për fillim, para se me hap diskutimin, mandej se ka ish dash Kosova me shku në dekadën e ardhshme, që po i thonë edhe këta politikanët në politikanë në pushtet dhe opozit dekada ardhshme, që mi thonë. Zonja Gjemali, në FES u organizu konferenca që ka synim, domethënë, për të adresu këto tema për cilat jemi duke diskutu sot këtu, si arsimi, shëndetësia, qeverisja mirë, politikat sociale, por edhe shëndetësia. Besoni që këto do t'jenë të prioritete nacionale në të ardhmen? Ishdasht, inshallah. Ishdasht. Diqysh shëndetësia përfolet shumë, mirë po nuk është teme cila është qaq e përfolën si demarkacioni apo liberalizimi i vizave, që sa herë që shohim televizorin e shohim që këto janë shumë ma shumë përdoruna për qasjen e qytetarëve, për adresim ndaj problemeve dhe përgjithësi këto sane tjera që doken shumë më të vogla si sigurimet shëndetësore apo cilësia e shërbimeve. Janë diçka që i kanë bërë shoqërisë civile që ndoshta më shty përpara. Kongresin që organizoi FES-i pash këtë qëllim, që disa tema cilat janë lënë anash që disa vite, ose që nuk janë diskutuar mjaft, ose që ka nevojë me u sjell prap në skenën, që me ditë njerëz që hala nuk kemi zgjidhur problemet dhe ende është e nevojshme me e diskutuar me bo politika dhe që me gjetë më të një zgjidhje, për shkak se hala nuk është gjetë zgjidhje për shumicën për këtyre gjërave. FES-i këtë kongresin që sapo e mbajti, e marrë si bazament edukimin, shëndetësinë, cilat janë dy çështjet esenciale për na me mujtë që me çu Kosovën përpara. Ke një diskutim i gjatë me njerëz të sferave të ndryshme, eksperta të ndryshëm të fushave që kanë participuar dhe ke participim shumë i madh. Dhe arritëm në disa pika, konkluzione, në disa qëllime apo dhe disa plane
si që janë afat shkurte apo dhe afat gjate që qysh dojmë me vazhdu ta shetutje. Dhe besoj që brenda këtij muajit ne që fillojmë me gjitha këto diskutime që u bënë dhe me u realizu që thojnë në paper apo në realitet. Në fusha specifike. Jetmer, të gjitha këto tema natyrisht janë të rëndësishme për shoqërinë kosovare. Por nëse nuk kemi qeverisje të mirë, nëse nuk kemi sundim të ligjit dhe rendit, ka të flasim për shëndetësi, ka të flasim për arsim nëse nuk funksionon bazamenti, funksionimi, zbatimi ligjeve. Keni përcjell gjatë qeverisjen e mirë dhe natyrisht që për të adresuar të gjitha këto problematika duhet të sundoj rendi dhe ligji. Beson që këto është thelbi i këtij diskutimi? Po, pikërisht në bisedum pse kanë ndodhur disa eksperimente dhe disa jenë bo përpjekje me qëllim të mirë, po nuk e kanë arritë rezultatin e duhur. Edhe kjo pikërisht vjen për shkak që ne nuk kemi arritë me instalu një qeverisje të mirë. Nuk kemi arritë. Nuk kemi arritë me niveli duhur që na vyn që këto politika me qenë të përshtatshme për Kosovën edhe të zbatueshme për Kosovën. Çka do të thotë qeverisje e mirë, se këto shpesh përmendet, mirë po pa e pas një qeverisje, një qeveri që është llogaridhënëse, i pyet njerëz se çka ju nevojitet dhe si duhet të realizohet, pra gjithë përfshirëse që quajmë, dhe transparente, nuk mundu me pas politika dhe zbatueshme. Na i bisedum këto çështjet sektoriale, nesër mundu me pas një kryeministër me thonë që po gjitha këto që i thatë po i marr pi zbatoj. Mirë po keme me pa në realitet që nuk kanë me u përkthy në praktikë. E pse ndodh kjo? Sepse kjo është probleme, do më thënë kryesor, gjatë përbojës teme profesionale si gazetar, do më thënë të gjitha temat në praktikë janë të mira, ligjet i kemi, funksionojnë, janë marrë modelet të ndryshme evropiane, por zbatimi mandej në praktikë mbetet problem. Po kjo vjen për shkak që shumë të na politikat gjithmonë janë nisin prej larti poshtë, edhe vetëm mirët një vendim edhe të zbatohet. Mandej aty as nuk ka mbikëqyrje, sundimi i ligjit nuk funksionon si duhet. Për shkak se duhet jemi realist se na jemi edhe shtet i ri. Nuk presim që sundimi i ligjit të funksionojë si në Gjermani apo në Suedi. Është vërtet. Megjithatë na duhet të investojmë që të kemi një qeverisje sa më të mirë, ajo fillon me transparencë. Pra duhet të kemi të gjitha vendimet, kontratat, atje që dini që kemi pas mjaft probleme, t'jenë të hapura që dhe të shpërndahet ajo informat. Madje ka pas procese gjyqësore për mosdhënie qasjes në dokumente publike. Pikërisht, na kemi tash, si më thonë, skandale të vazhdueshme të këtyre si ndodh edhe me sundimin e ligjit. Tu i përfshi këtu edhe gjykatat, për shkak që nëse ndodh një parregullsi, një konflikt i interesit apo diçka dhe duhet një institucion që në farë mënyrë rregullon ato. Pra, për ato edhe në këtë organizimin e fesit dje një fokus i madh ju jap qeverisjes të mirë, pra përmirësohet qeverisja mirë, po përmes angazhimit qytetar. Për shkak që nuk mund t'ja lojmë fajin vetëm qeverisë për këtë lloj qeverisje. Edhe nuk po folim për qeverisjen aktuale apo një qeverisje. E vërtet, po flasim për qeverisjen e deri tashme, domethënë për prioritetet që kanë ndodhur në shtetin e Kosovës. Nuk kemi arritur me pas një qeverisje si i duhet Kosovës për me i zbatu këto politika që janë për Kosovën. Mirë, që të po du më ndalë, a është problemi të përcaktimi politikave publike në interes qytetarëve, do më dhënë si prioritet nacional, se qeverit dhe emrat në parti politike në qeveri shkojnë e vinë, po politikat mbesin. Do më dhënë, na kemi pas strategji të ndryshme të cilat kanë metë në momentin që ju ndru një qeveri. Në fusha, për ato dhe nëse përfundu, për ato është dhe shumë më rëndësi që me qenë gjitha politikat sa ma gjithë përfshirëse. Më u pyet ekspert, më u pyet njerëz që ndikohen nga ato politika, edhe me qenë një administratë që është pak e përgatitun, pra. Zbatim, edhe nëse ndodh diçka jashtë ligjit, që është ndodh dhe na shpesh, mos me i përmendër, me pas ndëshkime. Gjo që s'ka ndodhë, kemi po pak, nuk ka ndodhë. Mirë po du me këthy këto prapë, mos më jalon fajnë vetëm qeverisë, këtu kanë fajnë edhe vetë ne si qytetar, për shkak se një demokraci, për me qenë funksionale, duhet me pas edhe një qytetari aktive. Te na ende nuk po arrijmë me bëu këto. Pse
Pse? Hade... Ata ndali këtu të morën pak... Që aty jemi taku që me qysh me posa. Qytetari Pse, manda i kthemi. Në fushën e arsimit kemi pasur edhe orientim politik caktuar për të zbutur nivelin e papunësisë tek të rinjt me politikat rritjes qasjes në arsimin e lartë. Pra, qeveritë një pas njëshme e kanë adresu problemin e papunësisë tek të rinjt duke e rritur qasjen në arsimin e lartë dhe duke e zbut atë paknatësinë e papunësisë tek të rinjt. E dyta politikë që është ndjekur vazhdimisht në arsim ka qenë edhe përdorimi i ngritjes pagave ose politikave për ngritjen e pagave në arsimin parafillor të mesëm, po dhe në arsimin e lartë, për shembull duke hapur këto universitetet publike pa bërë ndonjë studim fizibiliteti ose nevoja. E po është një rast gjemë Prizren, s'pe pranojnë rektorin, punësimit, do kemi më rritë prej hapjes së këtyre universitete publike në kohën kur ato po kanë probleme me funksionu. Në fakt, këta kanë mirë mbajtur një klientel për të vazhdueshme për vota, edhe ka qenë politike vazhdueshme promovimi i hapjes universiteteve publike dhe hapjes, edhe ngritjes pagave, duke mos u fokusuar në rezultatet të cilat po arrihen me këto intervenime financiare, sepse buxheti është koncentruar në rritjen e pagave. Nëse e shikoni buxhetin e Kosovës për arsimin e lartë, do ta vëreni që fokusohet krejtësisht në pagat e mësimdhënësve në universitetet publike. Nuk kanë aktivitete kërkimore, nuk kanë ndërkombëtarizim të mirëqenë dhe nuk kanë aktivitete tjera aktivizimi, të talenteve ose të shkatësive ose të gjanave tjera që bëhen në universitete normale. Kjo është për shkak se është ndjekur kjo politike e krijimit të elitave, unë mund me thonë edhe shpesh fals, për shkak se ka qenë interesi i mirëmbajtjes një faqetësie sociale edhe përmes hapjes edhe po ashtu dhe mirëmbajtjes pushtetit, sepse normalisht universitetet publike tashti janë edhe punëdhënës, edhe kanë shumë studentë edhe krijojnë në të ardhmen politika tjera, si që pritet së universitetet kryojnë politika. Unë mendoj që nuk kemi pas nevoj me zbulu diçka të re, po vetëm i mod praktikat e mira, botërore, edhe nuk është që ndërkombëtare. s'kemi kompetencë vendore, ka shumë kompetencë vendore, për shkak të mas pari trinis, e dyta shkollimit të vazhdueshëm edhe brenda dhe jashtë vendit, edhe unë për shembull... Po, është e vërtet të rinia, është e vërtet që ka rini, po shpesh për shembull kompani të ndryshme janë anku për kualitetin e këtyre studentëve, kur kanë në treg mandej, domethënë ka me mira studentë që kanë përfunduar studimet, madje edhe të magjistraturës, po kur ka shku për herë parë në vend punës, nuk ka pas fort haber, sepse s'ka pas praktik në proces, nuk ka pas të mjaftueshme dhe mandej po duhet si me nis edhe një herë prej fillimit. Çka desha më thonë është që ka kompetencë për me i konstatu këto të dhëna. Ne kemi studime që konstatojnë një diskrepancë mes shkatësive edhe kërkesave të tregut, edhe pse hulumtime që duhet t'i bëj për shembull qeveria ose institucionet profesionale nuk janë gjithmonë dispozicion edhe nuk bëhen në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë që ta informojnë edhe tregun, edhe institucionet, edhe qytetarët për të orientuar ata në karrierë dhe për të zhvilluar shkatësitë e tyre. Ka një diskrepancë, por edhe bizneset, dim që struktura e bizneseve në Kosovë ka qenë kryesisht ndërmarrjeve të vogla edhe të mesme, edhe ato kanë bërë një rritje graduale gjatë këtyre viteve, edhe tek tash ballafaqohen me këtë problemin e kërkesës më të të fuqisë punëtore më të kualifikuar, sidomos në nivelet menaxheriale dhe me nivelet teknike. Kurse në anën tjetër, qeveria ka punësuar, është punëdhënësi më i madh në Kosovë dhe ata kanë punësuar me kritere jo gjithmonë të duhura dhe është krijuar një pabarazi shoqërore, po ashtu, në qasje në vendet të punës. Po e hapim diskutimin atëherë. Vetëm të kjo që dashur të thonë, edhe në fushën e arsimit, shëndetësisë të tjera, është e vërtet që ka pas probleme aty me rritjet pagave. Mirë, po çfarë kanë bërë sindikatat
e arsimit, e shëndetësisë me mbroj këto. Çto problemi që ndoshta më fokusu nuk duhet më jalon vetëm fajin qeverisë, për shkak se qeveria është të përbën për disa partive politike që po shohim të na është më shumë për interesa personale grupore. Mirë po duhet me pas edhe qytetarë, duhet me pas sindikatat që i mbrojnë se s'duhet me prit gjithmonë vetëm prej qeverisë me përmirësu. Sindikatat për çato janë, te na nuk kanë arrit me bu. Nuk kanë arrit zonën sindikale. Domethënë që tu është faza ku duhet me lëviz në vitet e ardhshme që me i forcu edhe sindikatat, po edhe komunitetet. E nisë jeton të pjesa, shumë interesante pjesa, domethënë të politika, të premtimet që bëhen edhe partitë shkojnë e vinë, premtimet i dhon gjatë fushatave, mbesën të tilla, nuk mirët kush me to qoftë premtimet përpunësim, deri në 200.000, 120.000 që kanë shku në zgjedhjet e kalume. E mos flas për procesin e liberalizimit. Por ndalemi te kjo pjesa sepse gjendja u konstatu, domethënë që nuk është e mirë, nuk ka zbatim. A ka shpresë për zgjidhje? Nashta për me mujt me dakit pjesën e dytë, çka është dashme bëhen në fusha specifike? Po, mendoj që kjo ka një emrus të përbashkë këto që po i diskutojmë, ajo është mungesa e besimit tek institucionet. Mungesa e besimit? Po, besoj që qytetarët e kanë humbur besimin sepse qeveritë, institucionet publike nuk e kanë dëshmuar kompetencën e tyre gjatë këtyre viteve. Përkundrazi, domethënë nuk e dëgju zona e qytetarëve apo është për çfarë arsye ka humbur besimin? Për shembull, si qeveri e ke për detyrë ta nxjerrësh një ligj, ta zënë ligjin e punës. Pastaj ke një mekanizëm që quhet Inspektorati i Punës i cili duhet të bëj implementimin e atij ligji. Dhe pastaj ke kategorinë e tretë qytetarët të cilët janë pra ata të cilët preken. Dhe ne sot kemi shkeljet e ligjit e punës vazhdimisht, sidomos në sektorin privat. Jo më larg se dje patëm dikush humbi jetën pra në vendin e punës. Dhe po të kishim një inspektorat vigjilant që kryen punën, që nuk e ka të thotë frikën ndaj një biznesi privat ose ku ta diune. Dhe ky inspektorat do të kishte mekanizma më të fortë, pra shteti do t'i siguronte sidomos në aspektin e buxhetit, pra edhe elementeve tjera që i duan një inspektorati, do të kishin edhe besim më të madh pra të njerëzve drejt institucioneve. Po sot, pavarësisht se ligji i punës ekziston që nga viti 2012, akoma në sektorin privat njerëzit punojnë pa kontrata, pushim të lehonisë kryesisht nuk ofrohet sidomos në sektorin privat. Pushime mjekësore të tjera janë luks për punëtorët e sektorit privat, megjithse u takon e drejta ligjore dhe bëjmë sikur akoma asgjë nuk po ndodh. Pse? Sepse ke justifikimi po papunësia është tepër e lartë dhe këta që punojnë duhet të jenë të kënaqur se punojnë. Jo, politikat e qeverisë duhet të jenë ndaj atyre të thotë korrekte ndaj atyre që punojnë, ndaj atyre të cilët nuk mund të punojnë, ose për arsye se nuk mund të gjejnë një vend pune ose për shkak të moshës e tjera, pra kërkohet politika sociale për t'i ofruar një jetë të dinjitetshme dhe pra roli i institucioneve është që ti përfshi të gjithë qytetarët. Pra përmes mekanizmave ligjore institucionale. A jemi duke pa rol që gjithë përfshirjen institucionale në kuptimin nëse këtë 10 vjeçën e jetë mirë përmendja aspektin që Kosova është vend i ri, normal, ka shku dekada e parë e pavarësisë, tash po kemi synime me shku drejt Bashkimit Evropian, ku standardet janë shumë më shumë, po na nuk duhet me u lidh me standardet e Bashkimit Evropian, me u lidh me standardet tona se jetojmë në Kosovë, edhe këto të mira duhet mi bë për qytetarët e Republikës Kosovës. Përkundrazi, unë mendoj që rruga jonë drejt integrimit evropian është një prej mekanizmave më të mirë që kemi në dorë, sepse rruga drejt integrimit kërkon reforma të mira, të cilat pikë pari prekin jetën e qytetarëve në mënyrë pozitive. Mirë, po këto reforma tash po lidhen qysh mund me pas reforma, për shembull kur i kemi 80 zëvendës ministra, 75, aso janë, ku një ministri ka 5 zëvendës, për shembull, ministri shëndetësisë i ka një 4-5, i arsimit tjetri. Reforma po përmenden, po ato duhet me nis dikon, duhet me nis ndoshta në qeveri. Reformat janë shpeshherë edhe të dhimbshme, ta zëm në administratën publike kur kemi veç jo përmendet një stërmadhim të administratës publike, i cili vazhdimisht kritikohet në raportin e progresit. Dhe për ta ulur pra numrin e madh të punëtorëve pra në administratën publike, kërkohet reforma jo dhe aq të letra. Dhe asnjë ministër i cili ke cilin në temë cila parti, se s'po thon ministër, po cila parti ka me kur e din që i ka votat,
ka me guxu me nis një diçka të tillë që e thatë është e dhemshme, por me qitë njerëz me largu njerëz për punë, për bjerë. Do shta jo me largu direkt, po me risistemu, që risistemon, pra e ngrin punësimin për disa vite dhe pastaj ata të cilët dalin në pension, zaventëson me ata të cilët veç ekzistojnë për ato institucion, derisa të rehabilitohet pra situata. A mundi me do diçka në Arsem, për shembull? Kjo është shumë e rëndësishme. Për shembull, një hap konkret që mund ta merr Ministria e Arsimit është që të merret seriozisht me licencimin edhe trajnimin e mësimdhënësve, në mënyrë që të sigurohet që ata mësimdhënës që janë të aftë, që janë të trajnuar, që mund të zbatojnë për shembull kurrikulumin e Kosovës, mund të jenë të në punë edhe të kontribuojnë mirë për me zbatu. Domethënë, njëra nga gjecjet kryesore për shembull në Ministrinë e Arsimit është pikërisht ky procesi i licencimit të mësimdhënësve, gjë që duhet urgjentisht ta marrin edhe ta marrin përsipër dhe në vitet e ardhshme të fokusohen në licencimin dhe trajnimin e vazhdueshëm të mësimdhënësve. Tjetër çka është më rëndësi ndoshta edhe njëjtë në arsimin e lartë, ne gjithë e dimë që gjithë mësimdhënësit në arsimin e lartë, vetëm pse kanë një doktorat, bëhen mësimdhënës. Nuk ka asnjë zhvillim profesional për sa i përket arsimit të lartë. Edhe kjo i lehet vetëm agjencionit të akreditimit, mënyrë deklarative ata ta komentojnë në për ato raportet të vlerësimit dhe gjatë vizitave të ekspertëve. Por realisht nuk kemi zhvillim profesional. Dhe kjo është një diçka që mungon në të gjithë sektorët. Edhe një diçka tjetër që kisha pas dëshirë të lidhë me gjithë sektoret është dhonat. Dhonat. Që nuk ka, apo nuk mundi me më thirë në to, apo ka edhe nuk jam fort sigurta. Do më thonë, ka kompetencë për krijimin e dhonave. Mirë, po institucionet duhet të jenë serioze dhe të krijojnë mekanizmat brenda institucioneve profesionale dhe ministrive në mënyrë që të gjenerojnë dhënat besueshme dhe të vazhdueshme. Është e papranueshme me promovu teknologjinë, me promovu, do më thonë, reforma kur nuk bazohet në të dhëna të sakta. Prandaj, një ndër për shembull aspektet të cilat qeveria mund ta merrte parasysh në të gjithë sektorët është që të jetë model i një institucioni modern që ka ekspert që mbledhin dhona vazhdimisht, i procesojnë ato, i analizojnë ato dhe marrin vendime të bazuara në të dhëna dhe jo në thashë thëmë ose... është thona, por diskutuar. Nëse mundë më thirë në ato 10 vjetë, po edhe 20 vjetë e kalume në fakt që kemi vetë qeverisë, tash 10 vjetë me pavarësi, dikun... Pak me mbikëqyre, dikun pa mbikëqyre. Nëse mundë me marë, e kemi po që asë një qeveri, deri me tani, nuk ka mujt me qeverisë të bazun dhana, të bazun në konsultim të grupeve që ndikohen, po ma shumë jënë e kanë këshyrë për përfitime partijake për vota. Pra, duhet pak me këthy edhe në fokusin që hadhe ta kemi disa sindikata, një qytetarëri ma aktive që i bën presion institucioneve që me u përmirësu. Një mënyrë për me i bo presion institucioneve dhe partive për me u përmirësu janë zgjedhjet. Mirë po ajo nuk është e vetmja, edhe në fakt nuk duhet jetë në vetmja. Nëse kemi një demokraci ku i vetmja pjesëmarrja e qytetarit është zgjedhjet, në farë mënyrë kemi me pas një demokraci që fare kemi pas deri tash, si e ka gjithë Ballkani, pra demokraci që ma shumë manipulohet. Duhet ta kemi që kur të vinë ato reformat, jo vetëm për shkak që një ministri apo një kryetarit komunës a diçka thotë çka ku ka ide e mirë dhe ta zbatojnë. Po duhet vetë që ata që ndikohen t'i kenë kërkesat e qarta edhe një farë mënyrë t'i bëjnë presion edhe ato vendimet e vështira që u përmendën që janë ato, nuk e merr asnjë ministër vendimin e vështirë pa i bo presion dikush. Është vërtet ka pas megjithatë ka pas disa protesta, po them kështu për aktivizmin. Protesta nuk është vetëm i faturave të energjisë elektrike, për shembull, që një aktivizim qytetar në raste çfarë ka ndodhur në Universitetin Publik Hasan Prishtina, në rastin për herë të parë dorën zemër ka pas protesta BSPK-ja me në maj këtë vit. Po kjo përmend 2-3 elemente të cilat ndoshta ish dashur për me ta dhënë prapë
fjalën raste të tilla, diçka konkrete për Po, shembull. do më dhe diçka të ne që ka ndodhur është ku nuk kemi asnjë reagim edhe nganjëherë më njerë shkojmë te protesta, madje edhe disa protesta që shkojnë edhe Bëhen shpesh politike. Po edhe mandej mirën edhe nga parti politike. bajrakun nga partitë politike politizohen. Çka duhet, ne duhet vazhdimisht me qenë të angazhuar në sektorin cilin punojmë, qoftë në arsi, shëndetësi, tjetër që të kenë kërkesat dhe të bojnë presion. Jo vetëm përmes protestave. Protesta është diku ndimi nëse asnjë mjet tjetër nuk funksionon përmes spiritit. Po tash për me qenë pak kritik edhe sindikatave, vetëm kohë kur i kemi dëgjuar që kanë qenë aktiv, kur kanë kërku paga më të mëdha. Më thonë, edhe për një politikan është e mirë se paga, nëse e rrit pagën, ndikon pozitivisht në votë. Po kumë për mbet cilësia. Paga kemi panë, këto 20 vitet e fundit nuk përkthehet gjithmonë në cilësi. Fakt nga njëherë dhe ka pas ndikim të keq. Ma shumë punëtorë në një sistem nuk përkthehet në cilësi. E kemi edhe sistemin e gjyqësisë. Numri gjykatësve, prokurorëve në vazhdimsi është shtu. Po sa kanë qenë efektivitetet. Edhe pagat kanë rrit. Pra duhet të investojmë në 10 vitet e ardhshme ndoshta në cilësi, edhe që të kemi një qytetari më aktive për me pas një qeverisë të mirë. Si mundet mu arrit kjo qytetari aktive, sepse jemi të sill në tema, e di se cili prej fushave t'juja janë veprime konkrete, natyrisht, po tash na po presim ç'është me vepru në të ardhmen. Kreçka që u fal është për shkak arsye pse fesi e pa të arsyeshme dhe të nevojshme që me bo një aktivizim qytetarisë në mënyrë ndryshe, ku që i thojnë ja fillon prej poshtit nalt, jo me bo raporte edhe me publiku edhe me edhe në më fu dikun fjokët mos mu pa mu. Don kret esenca e këtij kongresike që mos me ardha me një plan konkret që do të me bo. Mi përmi mbledh ekspertët e çështjeve të ndryshme, me i fut në një dhomë dhe me i folë me diskutu sandet. Çka po mendoni ju që duhet mu bon se cilën sferë, si për shembull shëndetësia? Çka po mendoni ju është krucial në çdo momente? Doni me ditë që sa që ndrohet qeveria të na ndrohen edhe agjendat, ndrohen edhe prioritetet. Edhe sa që ato po ndrohen. Po, që tha, do strategjitë nacionale, politikat publike nacionale shtetit me met duhet në shtetet normale. Po mbesin ajo është tjetër send. Sigurimet shëndetësore janë tu për fol. E vërtet, edhe në qeverinë e kalume, edhe tash. Edhe është diçka që duhet me ndodhë, mirë po nuk po ndodhë. Njëjtën kohë jemi të pa raportime që nuk ka bërna esenciale, jemi të folë për gjona konkrete të cilat qytetarët si kanë sot shëndetësi. Ani pse ka pretendime që përmirësu gjendja, por nuk ka bërna esenciale. Për shkak që nuk e kemi një qeverisje pa korrupsion që i mbikëqyr këto bona, për shkak që fondet ndahen. Po për çfarë vëllëm, paralelisht me reformat, me politikat që i bojmë, duhet me përmirësu edhe qeverisjen. Edhe jo me prit gjithmonë për qeverisë, po duhem edhe na secili me qenë pak aktiv. Edhe jo vetëm se shpesh e kom pa nga qytetarët, une funksionojnë kuadër një organizate jo qeveritare. Edhe e shohin që është detyrë vetëm e imje si organizate jo qeveritare me bo presion. Se ju paguni për qatë punë. Po, në një farë jo, na jemi aktiv, na mundën me nda informatat, me jap disa mjete. Mirë po, nuk mundën me pritën 10-12 organizata jo qeveritare në Prishtinë, me bo ndryshimin apo me bo atë presionin. Po na kemi përgjithësi paka shumë, me i mbledh këta. Unë e marrë si përgjithësi kolektive jona, mos e fajsu qytetarin, shumicën e rasteve këtu kanë faj politika. Vedisimi, që për përmendi jetë mire. Duhet bagi një kohë gjatë, me vedisu votus mas pari, që kanë për zgjidhni në për pozitat kyqe që nuk jo një njerës që i reprezentojnë mas miri. Po jep emra, po diskutu kur kënd, po mirë po, ne jemi 19 mas luftës, edhe i kemi problemet që do është mos mi pas 19 mas luftës. Edhe problemi është të qeverisja, të më thonë nuk është, kjo është, nuk e ka fajnë një individ apo një institucion, ne jemi gjithë fajtor, dhe gjithë jemi participun këta, se gjithë jemi pjesë e kësaj. Është vërtet, veç që dorën zamër tash dikush e ka fajnë matë madhë, dikush na nuk mundë me thonë që na pesu e na fajtojnë për gjendjen politike, sociale, ekonomike, jo ma, ata që kanë qeverisë, fajnë e kanë ata që kanë qeverisë, sepse ju zgjedhë për me qeverisë. Unë e menoj që është do, nuk e dhja ke, po na i kemi zgjedhë, po ata kanë qeverisë, ata i kanë pas politika. Ata janë të zgjedhur legjitim, në kuptimin që janë të zgjedhur legjitim dhe kanë mandatin. Mirë, po kjo nuk do të thotë që
qytetarët të mos jenë aktiv edhe në monitorimin, edhe në thjesht kërkesat e tyre. Ne jemi një shoqëri e cila pajtohet edhe me gjendjen e keqe. Jemi një shoqëri që nuk ankohet shumë, edhe jemi një shoqëri e cila, domethënë, duhet me ndodh diçka më e keqja për me ngrit zonin ose me shku me u anku ose me bot diçka. Kjo ka të bëjë edhe me edukimin. Për shkak se na kemi, për shembull, nëse e shef përfaqësimin e nxënësve në shkolla edhe në universitete, është gjetë një formulë shumë e përshtatshme për qeverinë, për shkak se ata punojnë vetëm me ato grupet rinore, këshillat e shkollave tjera. Mirë po, nuk ka aktivizëm studentëve, nuk ka aktivizëm nxënësve për me i artikulu kërkesat e veta. Besa dhe nuk ka shkatësi për me artikulu kërkesat e veta. Për shkak se ata janë të mësuar me reproduku material në shkolla, për me qenë të dëgjueshëm, edhe për me u përshtat. Për shkak se kur je rebel, je edhe i rrezikuar, si me thonë. Një konkludim, nëse muj vetëm se më lidhet me çdo që doli nga edhe kongresi i fesit, ishte që edhe edukimin civik, që kemi, edukimin qytetar, që fillon prej klasës parë, duhet me pas më të mirë. Unë prapë për thëmë, pa e pas me ditë se çka është qeverisja mirë, çka është përgjithësit e një qytetare, çka do me thonë me qenë qytetar, në një demokraci. Për shkak se në autoritet, në vend autoritar, përgjithësia jote është vetëm me ndëgju. Nisë edhe për kulturës familjare, për shpe. Domethënë e para nisë aty. Kulturës familjare gjithsesi, po dhe shkollat e kanë një përgjithësi të madhe. Duhen me i eduku se çka janë përgjithësitë të qytetarëve. Ne kemi edukim qytetar, mirë po kemi posa Mirë, zotë Mehmeti. Vetëm të ndërdjedhem me këtë se kemi parë shumë qeveritë që nga pas luftat e cilat kanë udhëhequr me vendin tonë dhe mendoj që asnjëra nuk ka arritur ta përfundojë mandatin e vet të plot. Që ne kupton se edhe pse formalisht kanë pasur një program qeverisës, asnjëherë nuk kanë arritur dhe sikur është krijuar ajo mentaliteti se unë jam në qeveri, por nuk më di deri kur jam, prandaj nuk mund të çoj gjana deri në fund, ta shfrytëzoj në mënyra se si mundet. Dhe kjo shihet, kjo papërgjegjësi e qeverive, në vazhdimsi po them, edhe ndaj parlamentit i cili i zgjedh dhe ndaj të cilit duhet të jenë përgjegjës. E shihni se sa ministra marrin pjesë për seanca plenare, se çfarë diskutohet aty, se sa janë përgjegjës ndaj pyetjeve parlamentare. Domethënë që aty është ajo edhe përgjegjësia kryesore, domethënë që sa ata janë përgjegjës ndaj deputetëve që janë zgjedhur nga pyetjet që po i ngrisim na këtu në këtë studio. Personi më adekuat është ministri, sepse secili ministër, dhe të tillë kemi mjaft sot, është adekuat për secilin sektor, dhe ai duhet të ketë informatat më të sakta dhe plane se si të dilet nga kjo. Por ne kemi parë se si ministrat anashkalojnë kuvendin, nuk raportojnë aty. Komisionet parlamentare. Pra, sikur është bërë, jam këtu për sot dhe nesër mund të mos jem, prandaj nesër do ta shoh veten diku tjetër. Po ato se nuk po ndëshkohen, në mënyrë nuk po ndëshkohen nga qytetarët, edhe nuk i ki sindikatat që një fazore thotë që nëse bën prap ato, nuk jep përgjithësi, ne jemi kundër të në. Edhe pse atëherë kur nuk ka presion një mënyrë që me performu mirë. Pse atëherë me performu mirë, po ma mirë nalet në atë komoditetin e tërë. Kjo është pse është shumë e rëndësishme që qytetarët me qenë aktiv, organizatat, sindikatat, për një qeverisje të mirë. Për shkak se nëse vazhdojmë këtë... Jo, që po shtroj një temë tjetër. A është problem që janë qytetarët aktiv për shkak të veni vogël, politizimi madh, njerëzit janë flet me parti politike, janë him punë përmes partive politike dhe tash qytetarinë aktive nuk mundet ka vështirë me dal me qytetari aktive, me kritiku, me qenë raportues, sepse dyqysh është i lidhur me dikan. Unë mendoj kjo duhet me ndru, dhe duhet me ndru prej edukimit familjar tek edukimi shkollor. Po, që jemi tash të folur probleme që jemi të diskutuar nuk kanë me ndru brenda një veti, edhe nëse kemi një kryeministër që do e vërtetë që jemi të folur për 10 vjet pas për shpallës pavarësisë Kosovës, edhe 10 vjet pas luftës, që 20 vjet jemi të folur. Ne nuk ja kemi. E di tranzicioni mundet me zot, mirë po tash do të më na shkollën në 30 vjet, një vjet se na shkojnë edhe 30 vjet nëse nuk i ndrojmë disa gjëra. Unë mendoj që duhet me ushtu shumë bikëqyrja dhe një koordinim më i mirë me organizatat jo qeveritare, qytetarët, mediat, të cilat duhet të mbikëqyrin. Për shembull, ne kemi shumë ligje të mira,
disa që janë duke zbatur disa vjetë, edhe nuk kanë zbatim të pikat kyçe. Na mund të marrin disa shembuj në sektor të ndryshëm ku nuk zbatohet ligji. Dhe këtu duhet presioni të jetë më i madh, të ketë informacion të saktë, të ketë dhëna të sakta për efektet e politikave edhe intervenimeve që kanë bën qeverit ose ministrit të sektorët përkatës, edhe të bëhet presion, të vizualizohet më shumë ajo ngecja në mënyrë që me u transmetu çështjet dhe zgjidhjet të cilat mund të merren. Domethënë duhet të kemi më shumë koordinim, sepse koha shkon, kurse vitet shkojnë, edhe na shohim veten që kanë kaluar 17 vjet, edhe ndoshta nuk jemi të kënaqur në disa sektor me ato që kemi pas para luftës. Me lëvizjet që kanë Kështu që ndodhur. kjo është më e dhimbshmja për shkak se na gjithë ose kemi fëmijë ose do të kemi fëmijë në të ardhmen, edhe kur ballafaqohesh me atë që ti ke pasur një përvojë arsimore më të mirë, ke pasur ndoshta një sistem shëndetësor më efikas, edhe tash fëmijës tonë ti nuk ke si t'ja ofrosh, atëherë duhet na më brengos edhe duhet me bëu më shumë për me i vu Edhe si individ, edhe si grup. Unë shumë besoj në aftësinë e individit. Domethënë nuk duhet me heq dorë prej forcës së individit. Për shembull, në vende të tjera edhe ligjet kanë emrat e deputetëve ose dikujt tjetër që kanë shtyr një ligj përpara. Tash për shembull kemi në Amerikë çështje më kontroverse janë të shty studentët. Domethënë edhe na duhet me pas kësi shembuj, edhe deputet të cilët shtyr një ligj që të përkrohen nga një shoqëri civile ose ekspert. Po, vërtet veç për shembull në universitetet tona, dorën zemër, ka pas për shembull nuk ka shtymje të studentëve për cilësi, po për protesta me rëzun një rektor, me prun një rektor tjetër, nuk ka protesta për kutadione për vonesat, për provimet, për gjitha, po ka partjakisht lidhen, domethënë është problemet edhe të qytetaria aktive. Besoni që ka me pas, nashta s'pjugjojmë fajin qytetarëve, se qytetarë jena dhe na vetë jetojmë këto, domethënë. Është më lehtë mja qytetarëve fajin, në besoj që është shumë më lehtë me i fajsu njerëz që ballafaqohen me këto pasoja çdo ditë. Edhe ndoshta organizimet të tilla që shqipatëm, organizimet që ka qenë një fillim i qytetarisë aktive, që me i thonë. Ftesa ka qenë e hapur për gjithë. Kjo ka qenë mënyra që na me i ftu këtë njerëz që kanë diçka me thonë, që kanë ndonjë problem apo ndonjë zgjidhje ndaj problemeve me cek. Për shkak që në këtë mënyrë ti edukon njerëz që ti ke drejt me fol, kjo është demokraci, ti ke drejt me tregu problemet, ti ke drejt me anku edhe me shajt. Kjo është e drejta jonë që e gëzojmë qëtë vend. Për që hajdeni së bashku, e kemi ofru qëtë platformë, ku na mundemi me selektu disa që janë, disa janë ma prioritet, disa janë ma emergjente, disa janë që du të mi bo sot, me fillu prej tashit, që me lonë fajsimin, të më ikë një për një moment të kush ka fajsë, ne e dim teknikisht faji i kujt është, edhe me emra dhe me mbi emra, mirë po, masi nuk mund është në bo kur gjënë të aspekt, hajde fokusohemi në diçka që na mundemi me bo. Vetëdijsimi qytetare vjen prej senave të ndryshme. Identifikimi i fushave që na mendojmë, sektoret ndryshme, që ka me bo, na veç e kemi kriju një mini platformë, cila ndoshta për momentin duket jo e rëndësishme, mirë po për disa vite të ardhshme, informimi qytetarëve se çka do me thonë ky ligj, çka të nënkupton ty sigurimet shëndetësore, çka të pret ty, çfarë pagesa, çka janë këto premiume, do të thonë pyetje të cilat kur e kemi bënë një mini study, me pyet se a e dini çka është, ju kret po kërkoni, po e dini çka po kërkoni. Edhe përqindja më e madhe kanë thonë jo, po e dim që o mirë, e dim që na vynë edhe qështu po thuhet. Po, sepse nështë s'ka pas edhe informatat mjaftueshme në proces. E kur s'ka informatat mjaftueshme është e njëjti, është pse ndodhin këto sene. Një UNDP-a e kish pas bërë një study në cilin i ka pyet qytetarët kënaqësinë e tyre ndaj sigurisë, ndaj cilësisë në shëndetësi. Sa janë të kënaqur me çka ju ofrohet. 88% prej tyre ishin të kënaqur. Do të na po folim që qytetarët po ankohen, mirë po të njëjtën kohë ata edhe nuk e kanë shpreh mendimin e tyre. Për shkak se pagesat janë të vogla, edhe ndoshta qytetarët ne kemi ndoshta mentalitetin tonë që si e kryjm punën, a din është në rregull, e janë shkalojnë anësh. Kështu që na duhet më tregu që ka dalë, ndoshta nuk është që kjo kështu. Cilësia duhet më u ndresh, cilësia duhet me u rregullu, me u ngrit
këto janë probleme, këto janë çështje, unë besoj që informimi edhe atëherë ti ngrit njerëz, atëherë ti ndoshta i mobilizon apo i inspiron njerëz që më janë nisur të tregu çka dojnë dhe çka ju duhet. Na mundemi fajsu sa dojmë, po ka qytetarë kalu shumë. Nuk ta kaloj pjesën e fundit, ta kaloj pjesën e fundit fajsimit. Edhe pak të shërë. Nuk është puna me fajsu qytetarë. Ne kemi duhet qytetarë aktive. Na jemi dalë nga një sistem që nuk kemi mujt fort me bo zotë, me qenë zëshëm, edhe kemi dalë në protesta. Pra krejt është e kuptueshme këtu jemi. Mirë po, nëse për një me duhem një demokraci që na përfaqëson interesat tona. Pasi më besoj që me këndo që fol e dojnë një arsim cilësor për fëmijët e tyre. Një shëndetësi të mirë. Politikë sociale të mirë, qeverisje të mirë. Që ato nuk duhet me prit gjithmonë prej një ministri që ta bjen me plot vullnetin e tyre. Por duhet me qenë pak edhe me kërkesa Kjo fillon edhe kjo është një farë mënyrë ndryshimi i sjelljes, që nuk vjen brenda një viti, nuk bjen me një vendim, po vjen pas disa vite. Ndryshimi mendësi, si qeverisjes, duhet me fillu diku. Unë me qëllim nuk po du më marrë shumë me qeverinë, për shkak që jemi marrë edhe në emisione tjera, i dim problemet ku i kanë ata. Po ata po duhet pyetja jam në fund, se po shkojmë nga fundi, do të them për me adresu pjesën e fundit, e konstatuar gjendjen faktikisht është që kjo që është në Kosovë edhe na jemi të jetu, qysh me përmirësu, domethënë qysh a ka shpresë që në të ardhmen e afërt ose pak më të lartë këto tema në fushat që ju i mbuloni me u përmirësu. Duke marrë parasysh këto problematika, prej qytetarisë aktive e deri te zbatimi i ligjeve e të gjitha këto. Ka të nisëm prej të mere për shumë këto. E shohim edhe në vendet ku funksionon mirë demokracia, shohim se si e bëjnë. Një farë mënyra atje është nëse një punëtori vdes për shkak që kushteve dhe nuk i është siguru, gjithë punëtorët një farë mënyre solidarizohen me ta dhe thonë se nesër mundet me ndodha ajo. Mirë po çfarë ndodhi masi vdiq ai punëtori? Unë nuk kam dëgjuar që pat në reagim të sindikatës, jashtë ndoshta në deklarata këtu që qeveritarët e kanë marrë drejtën me injoru. Në farë mënyrë, dikush e përmendi që na kemi drejtën me fol, shumë qeveritarë marrin drejtën me injoru. Pra duhet, po të kishë ndodha ajo në Gjermani apo diçka, sindikatat do të ishin ma aktive. Gjashme, ma kërkesa. Vetë familja. Do më thonë veprime konkrete. Në një farë mënyrë ndodhë diçka dhe pajtohë me ta se mënojmë, kështu është. Jo, duhet me u përmirësu gjendja dhe duhet fillon prej secilit prej nesh. Nuk ndron qeveria pa ndru na pak. Që ato do me qitë thejlë. Kom pjallë qabë, do me njësë prej vetës, do me njësë na me insistu për me ndryshu komplet në sistem. Po pikrish, nëse dojmë një rrugë ma të mirë, po këthejna, prapta ajo, duhet vetë që ata banorët lagjës... Me raportu për rrugë, që së është mirë, ose që prish, ose me shtyme me ngritë. Me qenë një kërkes, ma herët, na si organizatio qeveritare... Që ajo puna e rrugës, ne tisi shfaqi një video konkrete për një rrugë që është ndërtu diku në Prishtinë edhe jënë mbledh lagja, sa është tru 2 muajt e parë. Rruga është tru keqa kvaliteti se nuk merr na fërvesh në ato. Adhe unë shkoj në anku dhe kur e kanë qu kërkesën, në këthim kanë thonë na i kena rrugat shumë të vogla, edhe kjo nuk është çështje as e treta në listë për ne, kështu që ju bile jeni pak më mirë sa që keni qenë. Ka qenë era e parë që qytetarët u mbledhen grupi vogël, e ushtruan drejtën e tyre qytetare. Mënyrën demokratike, me ankesë, me dokumente, mirë po ku shkoj u anullu, u anashkalu dhe qytetaria këtë rast e boni... Betë që aty. Si në krejtë Kosovë që shumë në dorë shumë nëse e këqyrë, vetëm edhe drejtat e punëtorëve në Amerikë, në shekullin 19, nuk ju ka ardhur për një vendimit të qeverisë. Atje ka pas protesta dhunshme mandej, deri sa janë miratu disa ligje që mandej është dashur me zbatu. Pra nuk është si edhe në vendet me demokraci zhvillume jënor me një vendet. Është vërtet veç që po më duket që në këto vendet, para se më shkoj te bordha, problemi është i tutun ligjet. Të nas pi tutun ligjet. Çto problemi, që do të gjatë ligji për me zbatu. Do të çitosh sakt. Edhe mandej po ndodhin këto. Bordha po fund. Në fushën e arsimit është koha fundit që qeveria me rikthy besimin në arsim. Është koha fundit. Po, sepse janë disa gabime që kanë qenë pothuajse të pariparueshme, edhe është koha e fundit që të mirët seriozisht me to. Konkretisht, për shembull, në arsimin e lartë është koha kur ligji është u diskutu,
edhe duhet të gjithë së bashku, universitetet, publike, private, shoqëria civile, mediat, ta marrin detajisht atë ligj, ta diskutojnë, të jepet hapësirë nevojshme në mënyrë që një ligj i ri mos të aprovohet pa një diskutim paraprakisht publik dhe pa i prekur vetëm disa interesa të cilat dëshirojnë të shtyjnë përpara. Kjo është e para. E dyta, çka mund të bëhet konkretisht është që udhëzimi për akreditimin e institucioneve të arsimit të lartë të rishikohet krejtësisht dhe të bëhet një udhëzues i detajuar se si duhet, çfarë do vlerësuesi, i jashtëm apo i brendshëm, për shkak se unë personalisht nuk pajtohem që gjithë vlerësimet të bëhen nga vlerësues të jashtëm të cilët as nuk njohin kontekstin, as nuk njohin interesat, kanë pak shumë informacion, nuk lexojnë mirë atë se çka e shqyrtojnë dhe të bëhet një udhëzues se secili edhe një i ekonomisë apo i bujqësisë ta di mirë se si zbatohet ai udhëzues dhe të jetë i barabartë për të gjitha institucionet. Pra mos të ketë dallime politike për sa i përket universitet publik, universitet privat ose diçka tjetër dhe kisha me thonë që të mos ta bëjmë gabimin e njëjtë arsimi profesional, sepse jemi në një fazë ku arsimi profesional është duke shku në procesin akreditimet dhe kam frikën që do të bëjnë gabimin e njëjtë që kanë bërë në arsimin e lartë. Dhe tjetra çka është duhet studentët të aktivizohen, edhe mos të presim vetëm te forumet formale, po të krijojmë, edhe këtu shoqëria civile dhe mediat kanë një rol shumë të rëndësishëm që të zhvillojnë aftësitë e tyre debatuese, të i inkuadrojnë ata në vendimarrje. Për shembull, Fesi ka bërë shumë mirë që ka pas një forum rinor ku ata i kanë shumë të sakta kërkesat për arsim dhe shumë të drejta. Okej, domethënë veprime konkrete të cilat mund të shkojnë përpara dhe kisha dhënë sugjerim deputetëve që të marrin profesionist dhe të përgatiten për monitorimin edhe të ligjeve dhe të zbatimit. Domethënë, nuk do të thotë se ajo është ligjvënës, ai e ka marrë votën, është për neve legjitim. Po kur mirret me një fushë caktuar, të merë ekspertët e fushës dhe të bazoj vendimarrjen e vetë në të dhëna të sakta. Faleminderit, Ana, për shkurt dhe jeton. Domethënë, në shëndetësi, veprime konkrete që ish dashmë u fokusu në është në të armër, njëna për ty në është natyrisht ligji i sigurimeve shëndetësore, që ka me jetë në proces, që ish dashmë është ose shpejti. Ai është dashmë këty mamati, mirë po për momentin, si FES dhe si grup punus që kem pjesë e kongresit, ishi qumë disa raste që na mundëm maksimalisht brenda 6 muajve me pas një farë inputi. Për shkak që janë probleme që kanë bëjnë me sistemin përgjithësi shëndetësisë, me sistemin e distribuimit të buxheteve, si nga Ministria, si përgjithësinë për spitale regionale, mandej është ndërtimi i spitalit regional këtu në Prishtinë, kështu që ka prioritetet ndryshme të cilat pak a shumë e kanë marrë një kohje tjetër përveç ndëgjimit të nevojave qytetarëve individual. Na si FES kemi vendosur që me u fokusu në diçka që ka të bëjë me vetëdisim, ka të bëjë ndoshta me ndryshimin e se si qasja qytetarëve ndaj ankesave ndaj këtyre gjërave me u bë pak më ndryshe, nuk po hi pak më detale për shkak që është projekt i cili do të shqyrtohet bajagi shumë brenda 6 muajve dhe na për shkak që kemi një rini bajagi 50% popullatës ndër moshën 35 vjeçare, e kemi pasi prioritet që me u fokusu edhe në prevenimin e smundjeve ndryshme, me bëni sistemin cili rinia merret me sport apo me ushqim shëndetshëm edhe në një mënyrë më uqas shëndetësisë ka ana tjetër, që mos ta arrim deri te ajo pika, se zgjidhja e atij problemit po është problem i madh, kështu që e gjejmë një rrugtim i cili na ndihmon neve për mos me pas nevojë për spitale doktora. Kështu që gjatë 6 muajve të ardhshëm ka më qenë diçka shumë konkrete dhe besoj që të ulemi prapë me diskutu. Jeton përfund veprime konkrete në politikat sociale. Për shembull, diskutuam nash për shumë tema të cilat u pajtuam sot këto, natyrisht nuk kemi dikon nga partitë politike dhe pushteti apo opozita, sepse sigurisht që ndoshta do të kishim pas vlerësime të ndryshme. Mirë, po çaj kish mujt Kosova në politikat sociale që e përmirësojnë gjendjen edhe zhvillimin ekonomik, kish mujt me vepru në të ardhmen. Ju me të drejtë në fillim shtruat një pyetje cila është Kosova që ne duam dhe po ta pyesnim dikon vitet e 90-tave do ishte ajo Kosova që duam liri. Pastaj ishte ajo Kosova që duam në të pavarë. Dhe tani duam një Kosovë e cila është më ndryshe që ka një perspektivë evropiane, por jo vetëm në emër, por që ka politikat e cilat përkojnë me politikat e Bashkimit Evropian.
Dhe në aspektin e zhvillimit ekonomik dhe politikat sociale, do duhet të fokusohemi në politikat të cilat ngrisin mirëqenien e qytetarëve. Në këtë aspekt, në aspektin social sidomos, do duhet të shikonim të gjitha ato kategoritë të cilat preken, pra përmes ligjeve të caktuara. Njerëzit të cilët punojnë, atyre duhet të ofrojmë sigurinë e punë dhe respektim të drejtave të tyre si punëtor. Ata të cilët nuk punojnë, do duhet të ofrojmë mekanizma për të aftësuar për një punë të caktuar. Ata të cilët nuk janë më në gjendje, pra janë fuqi punëtore jo aktive, do duhet të ofronim një mirëqenie më të mirë sociale. Dhe kjo vjen në formë të asistencës sociale apo në formë të pensioneve. Dhe për fat të keq, në vitet e fundit kemi pasur pensione ad hoc apo ligje të cilat targetojnë një kategori të caktuara përmes pensioneve. Do duhet të kishim një skem më gjithëpërfshirëse dhe jo çdo vit të nxjerrim nga një ligj pensional për një kategori të caktuar të shoqërisë dhe pastaj pa i kalkuluar kostën buxhetore e cila po na kushton mjaft shumë. Pra do duhet të kemi politika gjithëpërfshirëse dhe jo kush është më i forti le të kërkon dhe pastaj unë ja ofroj ligjin dhe i rahatoj atë. Po e përmbyllim me këto kush është më i forti, mos bëjmë politika kush është më i forti, po bëjmë politika që janë të prekshme për qytetarët e Republikës Kosovë. Faleminderit shumë, zoti Mehmeti, faleminderit shumë, zonja Xhemali, zotri Bakia, zonja Qerezi. Shpresoj që tema të tilla të adresojmë edhe në emisionin përballë. Ne diskutuam për gjendjen shëndetësore në Kosovë, arsimin, qeverisjen e mirë, politikat sociale, pam se cilat janë vlerësimet e ekspertëve të fushës. Shpresojmë që në dekadën e ardhshme pas 10 vjete, këto tema t'jenë në nivel tjetër e jo për këto se çfarë u adresua deri tash. Shihemi në emisione tjera të radhës.